Ju përshëndetje gjithëve dhe mirë se keni ardhur te kjo video. Sot do luajm FIFA edhe do luajm 2 ose 3 ndeshje në head to head. Edhe për parë se të fillojmë me video, mos harroni me bë like edhe subscribe. Dhe le të vazhdojmë me videon ku ka dalë edhe eventi i Kupës Botës ose të World Games, si quhet në FIFA, ka dalë kjo signature archive, që se di për që është për me marrë ca lojtarë që janë ashtu, ca karta me firmë, me firmën e lojtarëve. Dhe kjo është edhe eventi i World Cup-it. Edhe interesante, është interesante edhe për parë se shkojmë të bëjmë dy ndeshje në head to head, du t'ju tregoj ekipit. Si që po shikoni, kam 123 overall, ku fillojnë në sulm që kam Henry, Diego Forlan edhe Luis Figo. Një sulm shumë i fort. Në mesfush kam Pedri, që më ka qëlluar me pak, që e kam po shorts, për që e kam thënë shorts, që e kam po video. Vitinha, që më ka qëlluar të TOTY, që edhe ju e keni pa të video e tjerë në FIFA. Pastaj Guti më ka qëlluar, pastaj fillojmë në mbrojtje ku kemi Zé Roberto, që më ka qëlluar të Paco. Të Schlotterbecku, Barzagli, që e ka marrë me sharca, që e keni pa të aty shorts. Edhe Kunde, që Kunde në ka do ta heq edhe do marrë Munoz, 119 overall. Edhe në port është Safonov, që edhe Safonov e kemi parë që e ka marrë me ashtu tokens. Edhe Kunden do ta heq edhe do të marrë Munoz, 190 overall. Po kur t'i bërë 20.200 sharca, për momentin kam 13.700. Tani unë nëse du mund të marrë edhe këtë, të Marcos Llorente. Ja, mund të marrë edhe Marcos Llorente nëse du, po mund të marrë këtë Munoz. 190 euro, sepse është më i mirë. Edhe pa unë po le të ikim të bëjmë dy ndeshje në head to head. Edhe do luj unranked, do të bie nga ranku, për nëse nuk du që të bie nga ranku edhe kështu. Sepse ku zgjat pak deri sa ta gjinje kundërshtar, se e luajnë shumë veta në kështu unranked. Nuk luajnë shumë veta unranked, kështu që është pak e vështirë për me gjetë kundërshtar, por nëse më ok, le të shohim edhe statistikat e kundërshtarëve, ok, që ishte dy sulmi, që ishte një mesfusha dhe që ishte mbrojtje. Ok, dhe kundërshtari nuk që i ka keq. Ka jenë edhe detajet e mia për në krah të majtë. Që ishte dy sulm, që ishte dy mesfusha, që ishte një mbrojtje, ku në mbrojtje do vi Munozi RB, që i 90 overall, me kismet. Edhe le të filloj loja. Ky është ekipi im, pra, shohim edhe ekipin e kundërshtarit. Dhe që ishte dy overall, Dembele, Messi, Zico, Bernardo Silva, Modric. Jo keq, jo keq. Edhe kundërshtari nuk që ka keq. Edhe le të fillojmë lojën. Okej, Figo. Luis Figo. Vitinha. Pedri. Diego Forlan. Vitinha, provoka ditën, bllokon nga Saliba. Zico. Gervinho, Dembele. Okej, Safonov. Për të Zé Roberto. Okej, patëm një glitch. Jo glitch, po një lag të vogël këtu, po s'ka gjë. Hini. Vitinha, Diego Forlan, e kroson, Henry, edhe shënon Henry me këto. 1-0. Okej. 1-0 për momentin. Po shohim edhe se çfarë do të bërë kundërshtari. Okej, për tek Henry. Henry i largohet topit. Ta William Saliba. Ke Vitinha. Henry. Luis Figo. Guti. Henry përsëri për goditin edhe gol, 2-0. Ok, easy peasy lemon squeezy. Edhe doli nga larg kundërshtari. Më thëmë thuj që doli nga loja. Mos o bu. Doli nga loja. Tani kot fare. Kot fare o bu. Kot fare o bu. Po desha mundemi me bo dhe nga kjo pjesë me kalu direkt te loja tjetër, se pa lidhje është për momentin loja. Kështu që mundemi me bo skip. Deri ndeshja tjetër, se tash është kot fare, jo, që doli kundërshtari, kot fare. Jo, se ta se të lujtë, por kot fare. E ore kur dhe kundërshtari, kështu që ndoshta mundemi me lujt me pas o bu, se je kot fare. Po s'deshët me pa bërë një skip. Jo, ja pun lejen. Jo, ja pun lejen që ta bën skip. Nga këtu të ndeshja tjetër. Ose vrisin me. Pakta po të kishin marrë me lujt këta lojtarët e burë. Me lujt do ishte akoma më mirë, po hajde. Mere me topin. E mbrojt me shpirt djali. Ok, lujt me pas, o lojë, s'po unë që me bërë. Me dash e fëshë edhe dy gole tjere edhe tre gole për jetë. Se me e fut. Gjino. E lujt një lojë me pas, o me aty, edhe kështë e bërë. A bëj dhe i këtë me Zé Roberto më? Hajde, Zé Roberto. Sa i shpejt është ky Zé Roberto dhe? Ah. Mon. Më fal pak, sa se dhe marrë topin e dali. Ose do të shkoj të duash. Faleminderit shumë. E bëmë dhe gol me Zé Roberto. Tash i presim derisa të marrë loja. S'kam që me bërë. Doli kundërshtari, s'ka kuptim loja. Ka për lidhje. Okej, bëmë një përcim të vogël këtu me Guti. Po, okej, bukur. Edhe Pedri aty e bën një gol sa për qef. Ok, do po të marrë neshe, se të marrë neshe, shkojnë dhe një lojë tjetër, hajde se s'kemi që me po. Bëjnë edhe i lojë tjetër, në head to head. E bëjmë kështu unranked, ose kësaj herë do e bëjmë me ranked, do e bëj ranked. Nuk do e bëj unranked, si kjo, po ranked, është do e bëj. Ok, e kryeson të Henry, edhe Henry do. Bukuro. Edhe marrë neshe, shqyr, 7-0. Neshe kot pa lidhje mo. Po s'kemi që t'i bëjmë. Doli, që i bëjmë. Edhe kjo update i ri që ka bo FIFA, që e ka nxjerrë këtë update-in e ri, që është Player of the Match, shumë e bukur. Shumë e bukur që e ka nxjerr FIFA këtë Player of the Match. Ok, të shkojmë, bëjmë edhe një ndeshje kështu. Jam në rank, po në rank. Edhe po humbëm. We all together singing. Look how far we come now, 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 now. There's beauty in Ok, dhe kundërshtari pas ka 121 sulm, 120 në sulm, 121 në mbrojtje. Ok, edhe kundërshtari jo keq me detaje. Statistika, më thënë. Hands up for your colors. Edhe këtu pra filloi loja, dalin lojtarët tjerë si fillim. Ok, shohim formacion, ok, Igor Thiago, Garrincha, Vinicius Junior, Sokrates. Ok, jo keq, jo keq. Ps, me telefonin, edhe filloi loja. Ok, Vini. O, është quarterback. Kujdes të lojë. Është, është ide. Ok, Zé Roberto aty në vendin e duhur. Ok, kemi një përplasje. Mund të themi se ku e pasur topin e qëzimi nuk e di, po e një. Ok, pret sa thënë aty. Pa probleme. Po, mos, mos, mos. Inshallah nuk bë shumë nga golele se do ishe shumë mirë. Luis Figo. Ok, unë humbasim topin shumë shpejt. Rayan Cherki. Bukur të Barzagli ndërhyn. Por, kundërshtari akoma ka topin. Sokrates aty dhe bërë. E dribleu. Guti, Luis Figo, Kunde, Barzagli, Kunde përsëri, për tek Luis Figo, Figo aty me topin, bën një kthesë të vogël, edhe Vitinha humb topin. Ok, Guti, se dhe shtash Figo. Opa, karton kuq, jo. Gjigji Slade. Karton kuq Saliba, bo. Nëse e bëj këtë gol. Ok. Unë me kështu frikika nuk jam shumë i mirë, që që jem së në mirë. Me frikika jam pak stuki stuki. O, Barzagli. Ok. Atëherë kam harxhu 11.700 kështu. Sharca tek ky Barzagli dhe një mbrojtje të harë s'ka bërë. Më mirë ka qenë ai Barzagli që e 12 që e kam pasur që unë ishte më u marrë me ashtu League Tokens. Ok, po më dhe gjetë. Më mirë ka qenë ai Barzagli që e 12 overall që e merrte me League Tokens. Po doli eventi i anniversary se më saktë FIFA 26. FC Mobile 26, kur doli, që ishte edhe eventi anniversary që doli. Vetëm kisha marrë Barzaglin që e 12 overall, pse do, se më do të i mbrojt. Edhe ka pas lirë shumë mirë. Ky që e 18 që, që të që e pas ka gjithë. Ja, shi, as më ndërë fare. Nejse, më varë. Do ndoshta sa më ditë unë me e përdor, nuk e di, fare. E, ku i di. Bukur, Forlan. E, të po, më Forlan. U që zi. E plaku, ku i kam mbrojtësit do të? Po mbrojtësit ku i kam? Ta bëjë defending. Defending. Kështu i bie. Ok, Vitinha. Henry aty, provoj goditjen, edhe të 1-2. Garincha. Bukur Zé Roberto aty, me një ndërhyrje të pastër. Henry tashi me topin. Provon të tejkaloj Hagin, po Hagi. E merr top. Po dhe kë është o gjë koma si e kë? Ok, minuta 84. O, Barzak, di që e të po më të. Ky Barzak, di e as më bërë fare, ky zotë. Për zotë, nëse është të mbroj fare, ky Barzak, di e bërë. Nëse, bëre. Gjithsesi humbëm, 4-2. Shumë bukur, tani bie edhe në darën ku. S'ka më bukur se kaq. Tani shkoj prap Legendary 5. 4-2 humbëm, Legendary 5 a shkojmë. Je, super fare. Ok, players for match. Igor Thiago. Edhe bukur fare. Qa di të fshek, kështu e ka jeta. Se qa bën ai Barzaki, unë se di kur. Mbrojtësi aty, Barzaki, ky, të e lënë na kalu, po nejse më vaje, qa di bësh. Ok, kaq ishte video për sot, shpresoj t'ju ketë pëlqy. Mos harroni me bë një like edhe një subscribe nëse doni më shumë video me FC Mobile edhe pack edhe to me lojra të tjera. Like edhe subscribe dhe shihemi në video të tjera. Bye bye.